problemi i sulmit kibernetik që në fakt solli edhe ndërprerjen e marrëdhënieve me Iranin. Ky sulm i pak muajve më parë në serverët e Albania i financuar nga Irani ka sjellë reagim në të gjithë botën, por për të njohur më shumë në aspektin teknik dhe çështjet e sigurisë do të lidhemi me Besmir Semanajin, ekspert të informatikës në Vjen. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Çfarë tregoi në aspektin teknik, sa i rrezikshëm ishte sulmi kibernetik i Iranit? Atëherë, duke pas parasysh që shteti shqiptar ka digitalizuar shumicën ose pjesën më të madhe të sistemeve dhe të shërbimeve që qeveria ofron ndaj biznesit privat, por dhe ndaj qytetarëve, ky sulm ishte më të vërtet shumë i rrezikshëm, megjithse deri në një farë pike sulmuesit i arritën qëllimit, sepse një piesë materialeve u kompromentua, një piesë materialeve si çdo qytetar mund ta shikoj, po del online nga grupet terroriste si cilat organizuan këtë sulm mbi shtetin shqiptar. Por ajo që është më rëndësishme është mësimet që kemi marrë dhe nuk e di nëse institucionet përkatëse kanë arritur të marrin mësime dhe të zbatojnë këto mësime të cilat kanë marrë që mos kemi sulme të ngjashme në të ardhmen. Kemi pasur sulme dhe do kemi, kjo është e sigurt, por ideja është që sistemet tona të jenë sa më të sigurta dhe një farë mënyre të kemi dhe rishikim buxhetesh, shtim buxhetesh, ku këto institucionet kanë kapacitetet e duhura për përballimin e këtyre sulmeve. A ekziston të mundësia që dëmi në servera të ishte i pakthyeshëm? Pa tjetër ekziston të mundësia. Duke u bazuar në informacionet që kanë dalë nga grupi hakrave, të cilat akoma nuk janë përgjinishtruar nga institucionet përkatëse, kemi të bëjmë me fshirje serverash, kemi të bëjmë me një akses, le të themi, në zemrën e teknologjisë së shtetit shqiptar, kemi të bëjmë me transferim të dhënash nga serverat e shtetit shqiptar drejt destinacioneve që akoma nuk e dim, ne akoma nuk dim edhe çfarë është marrë, por risku ishte shumë i madh. Pra le të themi, në një farë mënyrë hakrat i arritën qëllimit për të destabilizuar teknologjikisht Shqipërinë, por fatmirësisht nuk i arritën qëllimit për të shkatëruar teknologjikisht Shqipërinë. Pra edhe një gjë tillë do ishte mundur. Nëse do kishim dëmtim dhe të backup-ave përveç sistemeve primare dhe sistemeve të cilat ishin online, atëherë kjo gjendja dhe do ishte vërtet katastrofale dhe mund të kishim një humbje kolosale të dhënave të qytetarëve shqiptar. Kemi të bëjmë me hakera pjesë e gardës revolucionare të Iranit apo me grupe hakera është të paguar? Do të kemi diçka për arsye. Irani është avangard në të keqe, le të themi, përsa i përket krimit kibernetik. Janë shumë shtete të ndryshme, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës ose sidomos Izraeli, të cilët janë vazhdimisht nën sulm nga këto grupe. Nuk kemi të bëjmë me të paktën nga mënyra se si ka funksionuar në shtete të tjera, sepse për në Shqipëri nuk është se kemi një informacion të sakt, ose deri diku kemi edhe terr informativ nga organe shtetërore. Nuk janë institucionet shtetërore që bëjnë sulme të tilla, janë grupet e caktuara kriminale të cilat sponsorizohen nga institucionet shtetërore. Pra nuk kemi të bëjmë me struktura, le të themi, po ta marrim në luftën konvencionale, nuk kemi të bëjmë me ushtar të rregullt, por kemi të bëjmë me persona të rekrutuar për të kryer aksionet e caktuara. Ju thatë se të ditës barra bie mbi ato që kërkon sulmin dhe ato që sponsorizon sulmin. Ju thatë se Irani është avangard për të keqen, por në fakt ai ka kapacitetet për sulme të tilla apo bëhen në bashkëpunim me hakera të paguar? Dhe hakat e paguar janë të kontraktuar pra nga shtetet caktuara. Pra nuk kemi vetëm Iranin, por kemi edhe shtetet të tjera, siç është Korea e Veriut, për shembull, kemi Rusinë, e cila ka bërë disa sulme mbi Ukrainën dhe vende të tjera të ndryshme të NATO-s, por kuptohet që këto nuk pranohen dhe nuk merren përsipër. I ka të gjitha kapacitetet sepse këtë gjë ka treguar ndër vite. Ka treguar ndër vite me sulme që ka bërë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që ka bërë ndaj Arabisë Saudite, që ka bërë ndaj Iranit dhe shumë vendeve të tjera, me të cilat Irani nuk ka, le të themi, marrëdhënie diplomatike të mira. Ta e kanë kapacitetet. Ndërkohë, ju folët pak, por sa siguri ofron Shqipëria, edhe pse në fakt është një vend antar i NATO-s, sërish ka probleme të tilla?
Për të kuptuar se sa siguri ofron Shqipëria, nuk kemi pse bazohemi të sulmi mirë organizuar dhe i mirë sponsorizuar. Mjafton të shikojmë një vitin e funit ose ndoshta dy vitet e funit ku kemi pas rrjedhjet dhënësh nga sistemet qeveritare mbi 5 herë. Kishim listat që dolën për zgjedhje, kishim targat e makinave, kishim rrogat e shqiptarëve, kishim numrat e telefonit, kishim ID-t personale, pra nuk është hera parë që ndodh, por herë tjera le të themi ishte diçka mrenshme, megjithse fatkeqësisht nuk kemi dikën që është vënë para përgjegjësisë. Aty duhet të ngrihej alarmi që të kishim dhe më shumë investime në sistemet e mbrojtjes, por më sa duket u kaluan, u mbyll një sy, u mbyll një vesh dhe pastaj në momentin që kishim një sulm të mirë organizuar, siguria kombëtare mund të them, jo thjesht siguria e institucioneve, çdoi ndaj një sulmi kriminal, të cilin kuptohet që gjithë ne e dënojmë dhe të gjithë në një farë mënyrë dëshirojmë dhe me këtë që ne po flasim dhe këshillojmë në një farë mënyrë duam të bëjmë pjesë të mbrojmë sistemet e qeveritare shqiptare ndaj këtyre akteve terroriste. Duket se vendet jo mike kanë një armë të fortë tashmë sulmin kibernetik. Në dijenin tuaj, çfarë kapacitetesh ka Shqipëria për të përballuar sulme të tilla nga vendet huaja, kanë parasysh këtu edhe Rusin? Duhet kemi parasysh që Shqipëria nuk është vetëm në këtë luftë globale të krimit kibernetik. Ne kemi partnerë dhe në rastin e fundit, duke bazuar në deklaratat qeverisë, në momentin që kishim një kërcënim të sigurisë kombëtare dhe kishim çdim të sistemeve tona të mbrojtjes, vende partnere të NATO, gjithashtu dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dërguan ekspert dhe në një farë mënyre na ndihmuan ta kalonim këtë situatë, por kuptohet që ne nuk mund të varemi dhe nuk duhet të varemi gjithmonë te partnerët, por duhet të shtojmë investimet si tek pjesa e teknologjisë, por më rëndësishmja është tek burimet njerëzore, sepse fatkeqësisht Shqipëria aktualisht po vuan për burime njerëzore dhe në një farë mënyre i kuptoj shumë mirë dhe kolegët të cilët punojnë në aksh. Po ta krahasosh pagesat që merren një IT ose një ekspert sigurie në institucione shtetërore me tregun privat janë diku tek 2, 3, 4 herë më pak. Nuk po them, nuk po e krahasoj këtë me Bashkimin Evropian ose me ku un punoj, por përsëri po e krahasoj me tregun shqiptar në privat. Pra duhet kemi disa njësi elit, le të themi. Por duke bazuar përsëri tek pyetja që ju bët për sa i përket luftës kibernetike. Tani dhe lufta konvencionale para shoqërorët ose ka një sulm kibernetik. Shembulli i tillë është shembulli në Ukrainë. Rusia para se të hynte me forca ushtarake, bëri sulm kibernetik diku për një javë. Nga ana tjetër, Shqipëria nuk është i vetmi vend i cili u sulmua. Vetëm gjatë javës së fundit kemi pas sulm ndaj institucioneve të Estonisë, kemi pas sulm ndaj Malit të Zi, kemi pas sulm dhe ndaj Kosovës. Por në ndryshim me Shqipërinë, këto shtete ma që resurse sa kanë, ma që teknologi dhe personel sa kanë, arritën të përballonin sulmin dhe mos kishin humbje të materialeve dhe cenim të integritetit të sistemeve. Shpresoj dhe besoj që ky ishte një mësim i mirë për shtetin shqiptar, për qeverinë shqiptare, që të hedhë syt dhe të kemi më shumë investime në pjesën e sigurisë për krimin kibernetik. Ndoshta duhet të krijohet dhe një njësi e veçantë që ose nuk kemi diçka të tillë, me ekspertë të mirë paguar, ku të jenë pararoj e këtyre sulmeve. Fatkeqësisht, duke bazuar nga informacionet që kanë dalë, institucioneve përkatëse nuk është se i ka munguar teknologjia, por ka munguar standardizimi dhe ndjekja e procedurave. Po të shikoni mailet që kanë dalë, kemi komunikim në nivel shumë të lartë shtetëror me e-maile siç janë Gmaili, Hotmaili, Yahoo-ja. Ndërkohë kjo është baza ose minimumi i sigurisë për sistemet, pra nuk mund të kemi komunikimet e tjela në nivele qeveritare. Shpresoj që, si që thashtë dhe më përpara, shpresoj që të jetë një mësim, shpresoj të kemi marrë mësimin, sepse për dy vitet që kaluan nuk morëm mësim me gjithë se kemi pa fund të dhëna, dhe në një farë mënyre ato dhëna që dolen në dy vitet e funit, i kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë këto grupe hakeresh të sponsorizuar nga Irani sipas deklaratës së partnerëve dhe të kryeministrit zotit Rama, i kanë ndihmuar shumë dhe ju kanë lehtësuar punën në hakerim. Pra, çdo dhënë është e shenjtë dhe duhet të ruhet si diçka e tillë.
Zoti Semanaj, që në krye të kësaj bisede ju theksuat rëndësinë për të kryer investime dhe për të marrë masa për sigurinë kibernetike në vend, megjithatë në mënyrë të përmbledhur, nëse ju mund të sugjeroni disa hapa konkret se çfarë duhet të bëjë vendi ynë për të pasur siguri kibernetike. Pikë së pari, politika duhet të mbajë duart larg nga pjesa teknike, sepse po kaluan, po thuj se janë bërë 2 muaj dhe kemi parë shumë deklarata politike, por nuk kemi parë qoftë një deklarat teknike. Të gjithë ne si teknik jemi në terë informativ dhe duke qenë se jemi në terë informativ, duke mos e ditur çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Ne nuk e dim si nisi sulmi, nuk e dim kush ishte pajisja parë infektuar, nuk e dim se si arritën hakrat të shkonin deri tek infrastruktura e virtualizuar ku ndodhen gjithë serverat, duke arrim ta kuptojmë se si mund të shkohet në atë pikë ku të fshihen 150 servera duke u parë tek videot që hakrat kanë nxjerr. Pra për sa kohë ekspertët nuk lihet të flasin, ekspertët cilët punojnë pranë këtyre institucioneve dhe nuk thonë të drejtën, të cilët është edhe një drejtë kushtetuese për çdo qytetar për ta ditur çfarë ka ndodhur, dhe për ne si ekspertë të jashtëm është shumë e vështirë që të le të themi të sugjerojmë diçka, sepse do ishte të flasim në ajër. Mund të sugjerojmë gjërat që gja janë të bëra, dhe unë besoj që një pjesë e madhe e tyre janë të bëra, por nuk janë ndjekur procedurat dhe politikat e sigurisë. Prandaj kemi ardhur në këtë pikë. Shpresoj dhe besoj që të jetë këtë qenë një mësim që në të ardhmen mos të flasim përsëri për gjërat të tilla. Zoti Semana, ju falenderoj që ndatë me ne këtë bisedë, duke na ndihmuar të kuptojmë një gjumë të thjeshtë dëmin që shkaktojnë krimet kibernetike, por edhe për sugjerimet tuaja.